Ti e fut Fabio Lala, e fut dhe ai Ja, Nazar, futet e njëri fusin tre. tjetri të shoh. Ç'mu Ju ka të tre mund? e fusi. Edhe është shprehje djali, jo më nuk e po nuk ofendoj njeri. Mos mendoni se do më vini para mua ju. Se jeni bërë një tuf juve po më vini gjë, po më vini mua para, po ju duroj shumë. Po shpërtheva unë pasaj. Çfarë do bësh? Do kaloj na viqirje, se s'do mbaj përgjegjësi më pasaj. Kaq po të them. Po, jo, kaloti. Është herë e dytë që thua qifsha kurvën. Mos më thuaj, mos të e thuaj më thash. të fjalë. Ore, nuk të thash tyre, trangull. Shkarko live-in e dëgjoje. Është shpreha, E iku thonë, e i ke thënë ashtu meme, ka dal meme këtu. E ken meme. Ore, jem mirë ja apo jo, ore? Ore, jem mirë apo qysh, o Ka shok? goditje për rob, ka goditje për rob. Po djali, ti ke Edhe një ilaçe. gjë, edhe një gjë vetëm ta them, ta theksoj. Po s'do ta them me emër, do ta them me kështu me E kod. thoj me kode. Me kod. Shok kam atë shokun. Po. Kurse juve ju kam njohur këtu për live, ka 7 vjet sa ka këtu, e kupton? Po. Shok kam atë shokun. Bravo, Tani ne mos s'na ke më shok. ngarkoni shumë mua, Te unë s'po ju bijem qaf, vlla. Po kam Ne, një ne javë s'po po më bijem shajnë qaf. familje këtu, çfarë s'po më shajnë, e kupton? Ata A që që të kam shajnë me në familje qaf? shaj, djali. E kupton? Ata që të shajnë me familje shaj. Po kur më shajnë juve, unë i bi blok këtu. Kurse ti, kur vite ty unë, si bën blok ti. I shikoj unë aty, si bën blok ti. Oh. Jo si bën blok, po si bën as mute. Oh. I bllokon ti ata që më shajnë mua asnjëherë. Asnjëherë. Unë e kam full me blok. Ti bllokon ata që të shajnë tyre, jo ata që më shajnë mua, ata që më shajnë mua ti lë atyre. Po po të gjithë na shajnë, Po, po, se Albi. po shajnë i putu këtu, të gjithë na shajnë. Shajnë vetëm mua dhe ty, a këtë apo atë. Unë Gjithë di i të shajnë vetëm ata. kaq, që tek Ai unë nuk nuk do, e, ndodh që ty o, të vlla. shajnë. Në 2000 veta, çfarë do bëj unë me një gisht? Me 2000 Tani veta, unë them çfarë do kështu, bëj? Klevis, gjoj një sekond gjë. Bën do të gjithë Unë të kesh 2000 veta aty, bën do të gjithë ti Dgjoj, bllokosh dgjoj. gjithë me radhë. S'bën do gjë. Unë bëj diferencën. Shiko çfarë them unë. O çuna, ju që shani në familja, Laçianin, Klevisin apo Fabio Lalën, u qifsha ropt unë juve direkt drejt për drejt. Thuhet e ti Klevis këtë. Unë e kam thënë valla. E po, këtu ngel. E, kur e kam thënë unë të nesër ke dalë ti më ke ulë mua. Jo, Këtu profesor, ngel o ti. profesor. E ti nuk i O, shan profesor. ata që na shajnë ne, O, valla, se i ke profesor, te ja, live dhe ja. i do të bëjnë like. A ke restorant kupton? serioz? E kupton Klevis? Ky është ndryshimi vëlla midis meje dhe teje. Se unë nuk dua të rri në live me Laçianin, në qoftë se e shajnë me familje tek live im vëlla. S'rri dot, sepse më duket sikur po e shaj unë Laçianin, jo sikur po e shajnë këta. Dhe s'rri dot o vëlla, le të jetë Ore, po Laçiani shaj një djali o më i Laçian, keq. kam shan ndonjëherë ty unë o vlla. Jo. As këtu në live, as jashtë live-it. Kam shan ndonjëherë unë ty profe këtu apo jashtë live-it. Jo re vëlla, po asnjë s'kemi Po shah. qa keni me mua vlla, se keni një javë, më kundërvijeni mua vlla. Jo kumari, jo 57-at, jo kazinoja, jo pidhi Ore, unë isha Loza Bixhos vetë jetë Aleksi, ore. Pa e kanë alini rata, se u bët bajat atë shqipe. Ore, isha Bixhos Balla na vetë lodhët dje. atë. Balla Ore, se më isha keni lodhur Bixhos. zemrën shpirtin atë. Balla se s'ka më lezete. Po miro ik los Bixhoso, do të lozësh i gloso. Çfarë them? S'ka në gjë më bu. Do të lozësh Bixhos i gloso. Në rregull. Fiton ti. Më ti një mua, pse del aty thua mos i hidhi gifte djalit? Po çfarë i thua ti të? Mos i thi gifte. Po. Ore vëlla, i hidhi një gifte Ore Klevisit, ti o po. këtë përgjigje mua, pse thua ti mos i hidhi gifte? Kush Sepse je ti, vetë të los thua, mos i Bixhos. hidhi? Kush je ti e vlla? Kush llogarit ti? Ore, Qa je? ti los Bixhos. Qa je? Dhe je thjesht kot ronxho ponxho kështu kot. Çfarë? Asgjë si je, qa je ti? Kot na bën ti si Ore. marr kot. Aida Po si do nuk të kam heqësh mua bukën provokat e nga goja ty ti, e po t'jesh ito. mua keq, kam thënë ndonjëherë keq unë ty? Çfarë bën ti me lekët që të hedhin njerëzit? Si qa do bëj unë, qa do dua unë do bëj vlla? Të jap llogari ty unë qa do bësh ti me lekët e Jo tua? mirë. O çuna, i hidhi një lek Levisit të lozi Bixhos. Vini o mirë se keni një javë ca, po më stresoni atë. Edhe kur vi mua Hidhi një beki lek vini prapë te Levisit mua pastaj. të pi drog. Por, hidhi një lek. Asgjë. Çfarë bën me lekët Hajde që të hedhin verifikoni. njerëzit? Kur të doni hajde verifikoni. Qa bën me Vetëm një- kështu me mos më lek- bëni në live, Qa vetëm kështu mendimin. mos më bëni në live mua. Çfarë bën me lekët Intriga që mua të mos hedhin më bëni njerëzit? në për live, or shok. Çfarë bën me lekët që të hedhin njerëzit? O tregohu i sinqert. Unë me lekët Ta që më bëj hedhin unë. tani do iki do los Bixhos, ua thash. Bë, bëj çfarë thuash, valla, s'ti jepi, s'të kërkon njëri llogari valla. Po ti çfarë bën me lekët Kam që të hedhin kërkuar njerëzit? ndonjë llogari unë ty apo ndonjëri apo ndonjëri. S'kam kërkuar Ore ndonjë ti llogari. çfarë bën me lekët që të hedhin njerëzit o shok? Po Fabio Lala kam kërkuar ndonjë llogari unë. Çfarë bën ti me lekët që të hedhin njerëzit ore? Qa bëj me lekë që më erdhi njerëzit? Po. Qa jeti, babai im që t'jap llogarit ju? Ore, unë Ah, t'isha, kush je, ta, ti jap unë llogarit t'isha, unë t'isha në vend babait tënd, ta kisha marrë shpirtin e. Ore, një sekondë, një sekondë. Dakor. Ore, qa shpirti do marrësh ti po? Baba Po, im po. jeti që më kërkon mua llogarit. Unë jam shoku jote dhe po mundohem të të them që o djalë. Qa shoku im, të më dalësh tu mua Po. për live të më bësh me me mua këtu të më. Jo, re, jo. Më ulesh Ti mua këtu vërteto, ti. ore, vërtetova njerëzve ti ç'a bën me lekët dhe më shumë do të hedhin këta. Dhe unë i pari do të hedh. Po vërtetova njerëzve ti që Je ti o, profesor, i përdor je, lekët për mirë, o Klevis. Nuk ka lezet çu vlla, se ke bërë Ti s'ka bajat fare, lezet. ti qa motrën pith. Nuk ka lezet. Jo, re, ndrysho ti, Një re. shok, që është shok, nuk del këtu të bëj kështu. Ta kam thënë në privat unë disa herë. re. Po ti Po na qa i bore ke, për qa? topsi në privat. Po qa ke vlla, të kam bërë ndonjë gjë të keqe ty. Ta apo kemi ndonjë thënë në apo ndonjë, privat, qa ore. ke? Ta kemi thënë në privat, ore. Ta Ku janë kemi lek? thënë në privat. Ore qa ke vlla, qa do? Se s'po Ku të janë kuptoj. lek? Një natë se na ke ngrënë në pabes. Po qa të kam bërë pabes? Qa të Na kam ke bërë? ngrënë në Ka marrë pabes, o 100 vlla. euro ty unë të ngra pabes. Na ke ngrënë, ore shën si ka 100.000, 5.000, 3.000, shën si ka. Pse do t'jap Lek. 100.000 euro ty që ta O shquash vlla, pabes? gjoj sekondë, gjoj sekondë. Ha. Unë edhe e kam nivelin 34 tu, apo. Po. Edhe kam hedhur, edhe kam edhe kam ndihmuar, edhe s'kam Ore. bërë. Po kam ndihmuar Po. njerëz, pse? Hë. E kam ndier unë të arsyeshme se kështu e kam zemrën shpirtin. Hë. Tani mos më diti mua këtu në live të më thuash mua të shifsha. Jo, shifsha s'ka, jo, kurvën, jo, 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 nuk e do ke thash. thonë jo, është se herë ti- dytë që e thua. Ti, jo, jo. Është herë dytë. Thash. Një e, shok, o, që është një Klevis, shok tamam, O Laçan. Klevis Ne më kemi- do, më klevis më Edhe do. Ne na kemi thash si tu, shprehje, po, vlla. Klevis dëgjo. O klevis Tash, mos o as kap. mbjella asgjë, mbylli O, këtu Klevis. O klevis, e mos o kap. Ti mos o vazhdove, kap. vazhdove, vazhdove. O O Klevis. klevis, Ka lezet o, shumë. o Dako, si në të bëme, mos o kap ka gjë, se me thonë profesori ty qifsha kur në unë s'rri live. Në unë me thonë ty s'rri I profesori. është- Ai tha, i qifsha kurvën si se kam më shpej ha mos ja shi në unë. Nuk tha ashtu, mos o kap aty. Po, vlla, iku Mos tash o kap aty, se nuk ka lezet. Në kuptimin që iku o vlla, nuk e pata unë për ty ore, se ti keq interpreton gjërat, o shok. Mos o kap aty. Është ti. Ai Su ka ky për gjëra thot- kodi ose ne jemi dhe na jugu, Laçanin e kemi na veriu, po i kuptojmë gjithë, si jemi shqiptar, po i kuptojmë gjithë, E, i dim atë atë prej. atë një ra mësia. Jo se nuk e kem muhabet nuk. E Ë, kupton ose ti çela? problemi është që do kjo thot ku janë lekt. Që mos të ndihesh në siklet o Laçan. Hapeni lojën. e. Lekët i mban plaka vlla. A me pim, kemi edhe halle këtu. E kupton? Edhe Jo. këta na duhen tani, na del profesori këtu që los me mua ka që në fillim që në kohën e qepës. Po. E kupton që se fuse njëri e ka fut ky babaxhan këtu, jo se e Po, them po. për të mburrur, që ka Po, ore. bërë të madhe po. Po, ore, Se ka po. fut njëri e vlla, unë e kam fut. Po. E kupton? Po. Tani Ta ndel ka ti bërë mua mirë, këtu, Po, ore. e më O, thot ti si gjigant, bare gjigant, ti si ma, ore ti e o, fut këtë në live, Laçan, futesh me këtë natë për natë. Po. Ta të bjerë dy Po ti, po ta shok, Spion? edhe këte fillon pasaj. Jo të shifsha kurvën, jo... Lan, ai Jo, është jo, spion. jo. Jali. Jeke vlla. A kemi a kemi folur në privat ne? Ike vlla. Me ty, me Dajon, me Po vlla. E mbylla Shokët e mua vetë tjerë. në 7 natë vlla, kam dhe unë streset e mia vlla. ke streset e tua. Shumë mirë. Po. Kam dhe unë hallet e mia. Si që Tani- ti hallet e tua, si që kanë gjithë hallet e veta. Ore, unë të kisha një shok që të më thoshte hajde ti zgjidh unë hallet, po bëj si të them unë. Unë i jepja dorën, ore, i thosha faleminderit. Kurse ti nuk na the faleminderit, ti the Se i më na çani karin se se tavolinën. natë kur e, për një sekondë, se se natë kur tash unë atje në privat. Po tani o Klevis, Ruhet kari, fare, s'u ruhet kari fare. Trosh muhabeti. ulla, po ti të merr pesë S'u mëngjesit. ruhet kari, dhe këtu në live te të kam rënë telefon, ç'a më rënë telefon, Ti të kam rënë. ti ti të merr në 5 mëngjesit o shok. Qa e, gjë justifikime kot. Ore ti të merr në 5 mëngjesit ore. Le, le. Shok me Ore llaf. Klevis. Ti i the robit tavolinën, ik po më çaj karin, po ti se kupton çaj ke thënë. ore. Jo, si kam thënë ashtu. Të kanë ardhur njerëzit tavolinë për të ndihmuar dhe ti u shpreh mos ti u shpreh sikur ti u shpreh mos besim. Si kam thënë ashtu. O Laçian, a e di si i bie çka ka bërë ky vlla? Të vi unë në Laç tek ti, ti do më ndihmosh me të gjitha dhe unë të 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 let kuptosh ty që unë s'ta kam besën. Ore Qa profesor, një kari sekondë kua vlla. te ty pastaj vlla? Pse? Ore të themi realitetin, o vlla, një sekondë o vlla. Ku ti thua shok ti për shembull? Kujt i them unë shok? Po. Tani, Ape në qoftë se Lori. ti Ape Lori. nuk e konsiderat për Dajon, Hape Klevisi mos i bin tjerë se unë i bjem ja refuzu pastaj. e more vesh e Klevis. Po mirë, tani për. Për kaq sa më njeh, as kam mbajt ndonjë gojë, as tu në live, as jashtë live-it, jo, jo ty, po asnjë. Pse më del mua këtu në live, valla, për qa ma bën mua këtë live? Se na i bëre malore në privat, o vlla. Si ta bëra Edhe malore nuk- në privat? Po, na i bëre malore, na, na. Unë Se për hape vete- tre ditë telefonin, o. Unë për vete Na i bëre kam malore, o djali. Unë Tre për ditë vete kam telefonin se besim. hape. Na i bëre malore, e kupton? Sa ta bëra malore, po. Ta bëra malore. Na i bëre malore. O, unë për Po e vete ndryshon kam muhabetin te daju ai sepse nuk e vazhdon dot. Se e di që ka gabuar dhe nuk thot pare gabova. Sa herë Jo, jo. ka marr, gjo këtu gjo. Jo, ore, Sa herë dale, ke dale, marr dale, dajun? valla, dale. Po mirë, o mirë, Ore, një sekondë, valla. E ke S'po marr them dajun valla, 100 herë respekte. telefon, gjo Ore, gjo ti. respekte për dajun, lem rehat, valla, respekte për dajun. Po kam dhe unë Ore. hallet e mia, siç ka daju hallet e veta. Siç ke ti hallet e tua, siç ka ky hallet e ti. Po, Siç ka i problemi tjetri aty- hallet e ti. Ore, Ai problemi- tjetri, tjetri, tjetri. Problemi aty ku qëndron? E ke marr dajun 100 herë në telefon, të është përgjigjur 100 herë Po pozitivisht. valla, ti pse Të doli thot tu dajua, the, the prit. mos jini gifte ti. Pse the ti? Prit ore. Luqe, Ore, ore, faleminderit. lere dajun valla në punë vet. Ti, Po, pse po, the t'jap- doli këtu? Ore po Ti- t'jap ti Pse arsyen. dole, pse dole këtu ti the mos jini gifte? Se pse po t'jap arsyen? Pse? Se Dajos që që 100 herë të ka hapur telefonin dhe të është përgjigjur, Ka kërkuar ai i ke llogarinë thënë në për gjërat e tavolinë tua sa kam personale besën. ty. Edhe një herë ore. O, ka Dajos, kërkuar ai një llogari për gjërat e ke tua të fala personale. na Dajua se po shkruan këtu dhe po pyet ore. Ha. Thot, në 100 herë që më ke rënë telefon jam përgjigjur. Pse i ke thënë Dajos tavolinë që s'ta kam besën? Ti. Si kam Prandaj thënë dola unë. unë këtu. Prandaj kam dalë unë këtu sepse ti i ke thënë Dajos tavolinë që s'ta kam besën. Jo, s'kam thënë atë. Atë i ke thënë nuk Klevis. U stresova se s'po më hapesh PayPali me pak fjalë. E u stresove ti dhe si kishe besën Dajos. Ne ka pas fajt U daja. stresova s'po më hapesh PayPali. Edhe kishte edhe Po, edhe hapesh edhe i the. Po të Ore vlla, bia po aty ti- në telefon, s'po e hapi. Ore Klevis. Po njerëzit po të ndihmonin. o. O më duheshin lek, vlla. Ore Klevis, Ti po ikja njerëzit se po të kisha borxh. Po mi Ore Klevis, kërkonin njerëzit po borxh. të ndim, ore Po njerëzit bia po të aty në ndihmonin. telefon, o. Ore njerëzit po të Me do ndihmonin. të o, hapu Klevis. PayPalin, se unë s'di, jam out. Po erdhën ata, ishin tavolinë me ata të dy, o, po mundoheshin ore. Gjarti. Po mundoheshin, e kuptoni? tjetra gju 30 lule, kur janë për të kap lule zgju një. Po mundoheshin ore, që të, të zgjidhin hall. Ti i the unë s'u kam besën edhe u çove ike. Jo, ashtu si kam thënë unë. Ja ku e ke Po aty. ata i ke thënë ti. Jo, Ti i ke thënë në sy, e di çka i ke thënë ti? Pse o i ke thënë do ta dish edhe ti kodin e PayPalit tim? Po Klevis. Ore, në kuptimin që duhet, normalisht që duhet ta di vetëm unë pe atë kodin apo. Po kujt i thoj o Klevis? Dajo. Ma jep ti mua një sekond, ma jep ti mua të bëj pyetje. Mhm. Natyrshëm, përgjithësi. Ma jep ti mua kodin e bankës tënde? Po, Po në qoftë se Jo, ti, unë po ore, ta po, Po ti. në qoftë se në qoftë se ti po më nxjerr nga rruga e keqe që unë jam futur dhe në qoftë se ti po më hap bankën, ti po më mëson çfarë të bëj. Po ti po më shton jetën mua, në Po qysh vlla, të? të mora 3 ditë rresht telefon, pse do ta hap unë PayPalin? ha? Ore, Klevis. Pse pse se hape telefonin? I ke thënë Dajos nuk të kam besën për tek Ore, pse se hape PayPal-i. telefonin? Dere se si kam thënë që unë. Ja ke Dajo. Po e Po e refuzon çat ka thënë.